Përshëndetje të dashur miqë, më zana. A ju pëlqen të bëni shëtitje në Tregjet e rrugës? Këto Tregjet gjithmonë përbojnë në një magji të veçantë të një qyteti. Ditë e fundit të Komisioni i Zhvillimit dhe i Reformës dhe Zyra e Delegatisë të Bashkisë së Pekinit kanë publikuar së bashku pleni e zbatimit të borëheqin e pengesave të fshehura dhe optimizimi e mjedisit të konsumit e të biznesit. I cili përmendë në mënyrë specifike se Pekini të zbatoj regula për menaxhimi e tregjeve të rrugës në zonat e biznesit. Këtë herë tregjet e rrugës duhet të hapen në zonat e rëndësishme të biznesit të Pekinit. Autoritete përgatëse do të përmirësojnë edhe masat e menaxhimit, por të zgjidhur problemet si futurimi i hapësirës publike, transporti në zonat e biznesit e të tjera. Tregjet e rrugës janë një mënyrë më të lehtë të bëtu ofruar me konsumatorët, duke shtuar atmosferën e jetës, dhe duke qenë një mënyrë efektive por të fësuar rritjen e konsumit. Gjatë periudhës së përhapjes së epidemisë, presioni mbi biznesin u shtua. Tani, tregjet e rrugës janë mënyra më të përshtatshme komerciale për të tërhequr konsumatorët. Drejtori i Institutit të Ekonomisë dhe Biznesit të Universitetit të Teknologjisë dhe Biznesit të Pekinit, Hong Tao, mendoj se krahasuar me mënyrë e blerjes në internet, në teska mund të shfaqen plotësisht produktet fizike e produktet e shërbimit, si edhe të ofrohet përjetimi i produkteve, të cilat luajnë një rol të rëndësishëm në promovimi e shitjeve. Në sfondin e epokës së konsumit në internet, ndjekja e përvojës së konsumit është bërë fokusi i zhvillimit. Teskat me marrëla jashtë qendrave tregtare e zonave të biznesit do të sillni një përvojë interesante për të ndjerë kënaqësinë e zbulimit të marrëlave.